Një pikë karburanti është vjedhur në aksin rrugor Shkodër-Lezhë. Në një video ekskluzive të siguruar nga Report TV, dy persona të maskuar kanë hyrë brenda vendit ku mbaheshin lekët dhe kanë marrë 100.000 lekë të reja dhe 200 euro. Në këtë video që po shikoni, duket njëri prej autorëve që futet brenda dhomës ku mbahen lekët. Pasi ka dhunuar punonjësin e parë, ai qellon edhe punonjësin tjetër me një lev. I friksuar, punonjësi i bindet grabicit, ndërkohë që ky i fundit i merr vet lekët nga sirtari. Në këtë moment është afruar edhe grabici i dytë, i cili mban në dorë një Kalashnikov dhe ia drejton punonjësit të karburantit. Grabici, pasi merr lekët, tenton të qellojë përsëri rojen dhe largohet. Disa sekonda më herët, në ambientet të jashme të karburantit, ata kanë dhunuar fizikisht rojen e karburantit lek për keqi, i cili është përleshur me grabicit. Ata e kanë goditur 50 vjeçarin disa herë në kokë me një lev që mbanin me vete, duke e lënë pa ndjenja. Pasi largohen grabicit, punonjësi tjetër merr telefonin për të lajmëruar policinë, ndërkohë që duket qartë frika pas grabitjes. Gjarja ka ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit të së dielës, pranë fshatit Dajsh të Lezhës. Dyshimet janë se autorët mund të jenë banorë të zonës, të cilët e njohin mirë terrenin, kjo duke i referuar edhe faktit se ata kanë lëvizur në këmbë. Policia ka shoqëruar disa persona në lidhje me grabitjen, por ende nuk ka asnjë të ndaluar si autor të ngjarjes.